Gjeva ju përshëndetje. Përshëndetje, Eno, atëherë gjatë ditës së sotme pritet të dal para gjykatës së Tiranës për të njohur me masën e ditës sigurisë marrë ditën e premte nga kjo gjykatë. Pritet që Ardian Fullani të dal sot para gjykatës së bashku me Elivar Golemin, inspektorin e përgjithshëm të Bankës së Shqipërisë. Në fakt Eno, nuk është caktuar një orar fikse kur do të fillojë ose më mirë kur guvernatori Bankës së Shqipërisë ose më mirë tashmë ish guvernatori pasi Këshilli Mbikëqyrës ditën e djeshme ka marrë një vendim për shkarkimin e tij, nuk është fiksuar një orar ende, jemi paktën nga prokuroria dhe gjykata nuk ka ende një orar fikse se kur zoti Fullani dhe Elivar Golemi do të njihen me akuzën e shpërdorimit të detyrës ngritur nga prokuroria e Tiranës. Aktualisht Eno, as avokatët e dy personave tashmë që ndodhen prapa hekurave nuk janë parë në gjykatën e Tiranës, të paktën deri në këto momente. Ndoshta do të kemi një orar të vonë rreth orës 11-12, por ende kjo nuk është e konfirmuar as nga prokuroria por as nga gjykata. Mbetet për të parë se cili do të jetë orari i vendosur nga gjykata e Tiranës. Dua të shtoj këtu Eno që avokatët mbrojtës kanë kundërshtuar fort masën e arrestit marrë nga gjykata e Tiranës, duke cilësuar si palishme pasi ka hequr mundësinë për të mbrojtur në gjykatën e shkallës parë. Sot do të kemi një vlerësim mase çka nuk i bën të mundur avokatëve që të mbrohen në gjykatën e shkallës parë. Paktën kjo është një pretendim i ngritur nga dy avokatët, ndërsa do t'i drejtohen gjykatës së apelit të Tiranës aty ku shpresojnë që të ndërtojnë mbrojtjen e tyre dhe shpresojnë që dhe të ketë një ndryshim mase sigurie nga kjo gjykatë. Megjithatë, sot jemi në gjykatën në shkallës parë, mbetet për të parë se kur dy personat do të paraqiten në gjykatën e apelit pasi sot nuk mund të ndryshoj shumë nga shkalla e parë, nuk mund të ndryshoj thuaj se asë një vendim, ndoshta vetëm në raste të jashtëzakonshme kur mund të kemi një përkeqësim të shëndetit të akuzuarve. E kuptoj, Gjevajr, me qënë se jemi në këtë pikë, dhe ishte mirë që edhe për publikun të asjaroni, me qënë se edhe ti vetë po e ndjek hapasapi këtë çështje, për më tepër që merresh zakonisht me çështjet që janë në gjykatë. Sot pra bëhet fjalë vetëm për një masë, po themi procedurale, pra nuk bëhet fjalë as për asnjë lloj ndryshimi të masës sigurisë, është më tepër një njohje që zoti Fullani do të ketë. Është vetëm njohje me masën, do të komunikohet akuza. Është vetëm një gjë procedurale që le të themi do të njihet akuza, ju jeni zoti Fullani, një gjë e tillë vetëm procedurale, po atëherë prokuroria ka ngritur këtë akuzë për ju dhe më pas çdo gjë do të transferohet në gjykatën e apelit atje ku ndoshta pritet të ndryshojë masa ose do të lihet në fuqi, kjo mbetet për tu parë. Sot do të kemi vetëm njohje të akuzës. Është marrë një masë arresti ndaj jush, është ngritur kjo akuzë dhe në bazë të vendimit të gjykatës kjo arrestimi juaj është shpallur i lishëm pasi ka fakte të cilët implikojnë zotin Fullani, por edhe Elivar Golemi në vjedhjen e 713 milion lekëve nga departamenti i Thesarit, si dy personat të cilët, le të themi, kanë titujt ekzekutiv për të marrë me gjithë mbarvajtjen e punëve të Bankës së Shqipërisë. Të paktën zotit Fullani janë gjetur 5 shkelja, ashtu si dhe zonjës Elivar Golemi janë gjetur po kaq. Nuk kanë marrë masat e duhura, si ligjore, por edhe procedurale për të ndaluar vjedhjen e cila vazhdonte prej 4 vitesh në Bankën e Shqipërisë. Kjo të paktën e pretenduar nga dëshmitë Artian Bitrajt, pasi mund të jetë më pak apo edhe më shumë. Kjo pasi është një çështje në hetim nga prokuroria e Tiranës, mbetet për të parë, pasi në këtë moment e Eno do të jetë mjaft e rëndësishme si dëshmia e zotit Fullani në gjithë këtë histori, sigurisht edhe Elivar Golemit, por dua të shtoj këtu Enes që nesër në prokurinë e Tiranës do të paraqiten edhe 4 anëtarët e tjerë të Këshillit Mbikëqyrës, të cilët do të japin dëshmitë e tyre. Kuptoj këtu zonjën Elizabeta Gjoni, Dhori Kule, Petraq Milo, do të jenë nesër në prokurinë e Tiranës dhe do të merren në pyetje nga prokurori Ramadan Troci si dhe oficerët e policisë gjyqësore, sigurisht për të sqaruar gjithë pozicionin e tyre në këtë histori. Por edhe dëshmia e Fullanit së bashku me Elivar Golemin tashmë do të jenë elementuar dhe ata akuzuar, do të jetë mjaft me rëndësi për hetimin pasi mund të kemi dhe arrestime të tjera. E kuptoj, Gjevajr, për sa i përket apelit, jemi herët ende për të folur, kam përshtypjen. Për sa i përket apelimit, ndoshta ditën e nesërme pritet të ketë zhvillime në këtë histori pasi
avokatët kanë pasur kohë 2 ditë për të përgatitur mbrojtjen e tyre dhe për t'i dorëzuar më pas në gjykatën e apelit. Pasi është e kohë që ata sot të pretendojnë që mund të kemi një lirim nga gjykata, pasi do t'jetë vetëm një njohje mase, por megjithatë nuk duhet përjashtuar as mundësia që mund të kemi lirim, pasi sigurisht që ligji janë të hapura pra të gjitha opsionet. Sigurisht, janë të hapura të gjitha opsionet. Por ajo që mbetet ende për të konfirmuar është orari se kur do të zhvillohet kjo masë sigurie. E kuptoj. Xhevair, falenderoj për gjitha këto materiale që na përcove. Faleminderit.